Panai i ri i punës dhe karierës, organizuar nga Fakulteti i Biznesit Universiteti Aleksandër Mojsiu në Durrës, zhvilloi të mërkurën edicionin e tij të katërt. 150 kompani të sektorëve të ndryshëm si institucione financiare, kompani të transportit ajror, sektori i hoteleri-turizmit, sektori i shërbimeve dhe kompani prodhuese ishin pjesëmarrëse. Me to u bashkuan dhe kompani publike si Autoriteti Portual Durrës, Drejtoria e Përgjithshme e Kurullave e të tjerë. Shkëlqim Fortuzi, dekani Fakultetit të Biznesit në UAMD, foli rreth rëndësisë së këtij panajiri për Fakultetin e Biznesit, vetë studentët, por dhe universitetin në tërsi. Është vërtet që panajiri punës dhe karrierës është kryer në traditë për Fakultetin e Biznesit. Sot ne zhvillojmë panajirin e katërt punës dhe karrierës. Përqëmërit në këtë panajir janë jashtë zakonisht të mëdhaja, pjesëmarrja e bizneseve është e kënaqshme, kanë marrë pjesë rreth 220 biznese, sot pritet që të aplikojnë për punësim mbi 300 student, gjithashtu pritet që të nënshkruhen rreth 20 marrëveshje bashkëpunimi ndërmjet Fakultetit Biznesit dhe bizneseve për praktika studentore, për internshipe. Fortuzi foli për pjesën më të rëndësishme të panajirit, ku priten të nënshkruen mbi 30 marrëveshje bashkëpunimi, të cilat përfshin punë, profesionale, trajnime, bursa studentore, pjesëmarrje në projekte të përbashkëta, bashkëpunim për përmirësimin dhe modernizimin e kurrikulave në fusha të kërkesave të tregut të punës. Gjithashtu sot nga ana e bizneseve janë akorduar 9 bursa studimi për studentët më të mirë, gjithashtu janë nënshkruar marrëveshje dhe kontrata pune. Aplikimet për punë nga ana e bizneseve vazhdojnë, kërkesat janë mjaft mëdha nga ana e biznese. Kjo tregon edhe një herë besimin që ka biznesi i qytetit Durrësit, por dhe i rajonit tek puna e mirë që është bërë në Fakultetin e Biznesit për sa i përket aftësimit teorik dhe praktik të studentëve. Dhe pikërisht qëllimi i këtij panajiri, sikur se dihet, është forcimi i këtyre urave të bashkëpunimit ndërmjet bizneseve, ndërmjet universitetit dhe qeverisë qendrore dhe vendore. Vëmendje ka patur zakonisht nga qeveria vendore dhe qendrore. Nga ana e kryetarit të bashkisë është premtuar që do të nisë më një herë shpërndarja e kartave të studentit. Kështu që kjo është një lajm i mirë dhe për studentët, si dhe për Fakultetin e Biznesit. Në këtë event, studentët paraqiten CV-t e tyre për të prezantuar veten dhe për të njohur me kërkesat dhe kriteret e vendosura për vende vakante që ofrojnë kompani pjesëmarrëse në panajir. Gjatë ditës së panajirit, studentët mund të sigurojnë intervista pune për kryerjen e praktikës profesionale dhe trajnime të ndryshme. Erisel Cani, një prej studentëve pjesëmarrës në këtë panajir, u shpreh rreth pritshmërive të tij. Tërë unë jam në vit parë për administrim biznesi, edhe po kërkoja një fushë pune që ka lidhje me degën, sepse këto të ofrojnë mundësi punësimi gjithandej, domethënë si brenda dhe jashtë vendit, punë sezonale. Edhe domethënë më ka pëlqyer shumë si degë, e kam pas qejf, sepse mund si fillim mund fillosh si agjent shitjes, pastaj kalon nga një shtresë më ulët në një shtresë e mesme, pastaj e lartë. Edhe mund të ndërtosh karrierën tënde si nga student si një menaxher i suksesshëm ose agent i suksesshëm. Nisur nga kërkesa paraprake të kompanive pjesëmarrëse në panajir, pritet të lidhen mbi 300 kontrata prove, duke pasur parasysh se jemi në fillim të sezonit turistik. Julian Ziso, një prej pjesëmarrësve nga fusha e sipërmarrjes në turizëm, u shpreh për nevojat që ka biznesi për punësime. Ne jemi Hotel Royal Gjimax, ndodhemi tek Mali Robi dhe sot te panajiri punës kemi marrë pjesë për shkak se sezoni veror filloi dhe ne jemi duke kërkuar disa pozicione pune, duke filluar që te pjesa e barit, te pjesa e beach barit që kemi ofruar, kemi restorantin a la carte dhe te pjesa e bufesë. Dhe me shtimin e turistëve që këtë vit pritet të jenë mbi 500 milion, do të thotë që dhe ne kapacitetin e kemi në maksimum. Është e rëndësishme të themi që shumica e turistëve që kemi prenotuar hotelin janë nga Gjermania, nga Polonia dhe nga Çekia, të cilët kanë filluar të vinë prej 2 muajsh tek hoteli jonë, por me fillimin e sezonit të verës ata pritet të dyfshojnë numrin dhe për këtë arsye ne jemi duke shtuar vendet e punës. Pjesë e panajirit është dhe forumi ekonomik i cili shërben si një ur komunikimi dhe bashkëpunimi midis akademisë, biznesit dhe studentëve, si dhe profesionistëve të ardhshëm. Tema e forumit të këtij edicioni është ekonomia dhe turizmi qëndrueshëm, sfidat dhe mundësitë e punësimit në Shqipëri.